Armiq. Vallë, vëllau im, a dite ndonjëherë se të kesh nderin që në këtë vend të bësh këtë që bëhet? Vallë, a të shkoi ndonjëherë bile si u the mendja një sekond e një minutë të vetëm se ti do të ndërtosh shtëpinë e Zotit me duart e tua? E të thotë Allahu për ty, Estaizu billah, bismillah, innema ya'muru masajid Allahi men amene billahi wal yawmil akhir. E thotë Zoti për ty, e të dëshmoj krijuesi i qenies, krijuesi i diellit e hënës, krijuesi i kësaj toke, krijuesi i këtij gjelbërimi, kaltërsive të qiejve e të liqenjve, se ti je besimtar. Allahu.